Ishin 20 minuta para uljes së aeroplanit që po i qonte në Bazel. Gjithçka ishte e qetë dhe pasagjerët po shijonin fluturimin edhe me ushqim e kafe. Befas, avioni që po barte 121 pasagjer nga Prishtina, filloi të ketë turbulenca të mëdha. Gjithë ngjarjen e përjetoi edhe Mirjeta Basha, e cila tregon se si ishin ato minuta të tmerrit për të dhe pasagjerët e tjerë. 20 minuta pas fluturimit të Kosovës, ka pas turbulencë të mëdha. Në atë moment janë kontu shërbyja të stuardeskat, po të në aeroplani ka shku shumë poshtë, ajo vaga me gjithë pije ka fluturu për pjetë. Edhe këtë të pijet ka nëra ka ona jonë me ujë valë që shukonë, li gruje që e kom pas nga, ta jo përvlu në qafë, shumë përvlu, edhe në styrë, burë janë në krau përvlu në qafë, e të na volonta e ka morë njonin, së përshën se putë mi disë, po të ashtë e vërtet nuk e di. Po një gruje që një kishë pas kokën e qane, pa të mjështë ashtë asë një se konin dëndunë. Ata menduan se diçka e keqe mund t'ju ndodhte, andaj edhe filluan shqetësimet e britmat. Basha tregon se pasagjerët nën frikën që i ka ploj për pak minuta, luteshin që të mos u ndodhte ndonjë gjë e keqe. Në aeroplan plasi paniku, për plasje e gjakosje e pasagjerët shpresë të vetme kishin Zotin. Komi të bërtit, iskoma ka pas shumë, të kajtë jam kanë dë, fjallë në shumë dhe që e kom dëgju, kanë o Allah një mëna, në të moment të veç kom thonë që ta shëram krejtë poshtë. Ajo gjithashtu të regoj që stafi kishte lutur gjatë gjithë kohës pasagjerët të qetsohen, mirë po frika po e bënte të vetën. Por, gjithë shka përfundoj pas disa minutash, e u desh më shumë ko diri sa e pranuan se tashma avioni ishte i sigurt, kur zbritën në tokë unë djenë të lumëtër që shpëtuan gjallë. Kompania me të cilën po udhtonin këta 120 persona ishte AKL Airlines. Pasagjerja e fluturimit të frikshëm thot se më pas kjo kompani as që u interesua për gjendjen e tyre pas incidentit. Kur gjo, sen së në kanë thonë që. Përveç pilotit se ka folë, se ka thonë mirë është, më stuti, më s'keni frikë. Si pas informacioneve që ka të shtat, 10 persona janë lënduar dhe po mbahen për trajtim mjekësor në spitalin e Bazelit.